kabineti tem nuk i vje mirë, kur her pas herë unë ju thëmë që këshillet më të mira i kom marrë prej fermerëve. Për para, tybën nuk e kom pas ofer as naj delit, as qingjin e mare qesë në prehen. Po. Lopën her e kapi për brimi, her për bishti. Edhe, krejtë thonë nuk e bëj e rasisht, ose pa një mesaj, për shkak se edhe në vendet e bashkimit evropian, që jënë të avancume, dhe thëtë është një loj stereotipi posaçërisht për të rritë ata që meren me angazhim në bujtësi, kështu që unë du me përqu mesajën që ministri për i mothë qizmet edhe herë hypin traktor, dhe thëtë herë e marë qingjin, herë lupën, herë vichin, herë delen. Sigurisht që merë shumë informata pas taj? Jo, me të thonë drejten, dhe thëtë kabinetit tem nuk i vje mirë, kur herë pas herë unë ju thëmë që këshillet më të mira i ko marë prej fermerëve. Nëjse, oke, pa dash me i nëmblersu, jo në shumë të mirë, por sinqeresht, kur komunikan që me qizme, në Latvia, jam këtu në kampionatin botëror të lavrimit. Po më bëhat një kampionat, është i kampionat botëror, është kampionatin botëror i lavrimit, unë kam shku njona për arsye pëse kam marrë pjesë, oke, kom pas ftesë, nuk isha shku vetëm për një aktivitet, po kam shku edhe e kam procedu kërkesën që njën në të ardhmen, kampionati botërori lavrimit me organizon Kosovë. A ka mundësi? Ka mundësi, po duhet dikon një 3-4 vite, si përshkak se për 3-4 vite të ashme është të përcaktume. A, okej. Në bëdo bëhet aplikimi pastaj? Tani bëhet aplikimi, është një farë procesi votimit, të antarët votojnë, duhet me pas një farë arsyrë shmerije. Këshu ne, dhe të unë e kam shprek pjesën tek organizator, tek ajo pjesa që mërët me menagjimi e organizimi këti kampionati, edhe kam shku me idejnë dhe me kërkesën që në Kosovë dhe teshte atraktive me organizu kampionatit botërori lavrimit, po është mirë që do thëtë na kena marrë pjesët dhe. Tu marrim pjesë shumë shteta, po? Marrim shumica e vendeve të botës, edhe për ndryshe, lavrimi nuk është edhe i thjeshtë. Normalisht. Procesi i lavrimit i ka 12, dhe thëtë, teknika. A, teknika, okej. 12 teknika se si mundet me u vlerësu një fermer ose një punëtor që e ka lavru tukën me standartet se si në kohë. Qështë kemi dalë me rezultate? Dikon kemi dalë tek mesi i rangimit, por si do që tjetë menaj që do të me pas ambice gjithë herë me i synu. Po sa qërësht, ne si shqiptari jemi të një thërë tek të garat që janë individuale. Po, këto është pak ma grupore. Jo, do të është individuale. Dë persona, vërtet, do të marim pjesë në atë procesin. Njërë që drejtan, tjetëri që i asistan, dhe që edhe pullën këtë dhe pas të marrë. Kështu që këtu i kam të përjafshme, ndodhë që edhe në mes t'javë të azom një të mërkurë ose një të tejte masorarit punës, përshka këse tash kjo të qenit i hapër, unë këpë dosh me qenë shumë i hapër me fermerë, vazhdoj me qenë, tash e kom një fështirësi të azom, se duke qenë shumë i hapër në fillim, ka dollë për i kontrolë të azom Facebooku, i kom rrëth 20.000 mesajë pa këthy, përshka këse shumica fermerëve tash përdojnë me kontaktu direkt me u. A, po të shkrujnë dhe s'ku mundesh me... Nuk me arri, kur qysh, edhe pse janë dhe 2-3 persona tjerë që e mirë mbojnë. Po, qështja është që, dikon vazhdimisht lista aty në kërkesave për vizitë është 200-300. Këtë ko? Po, fermert është për mi vlerësu, që këtu me qingjin, fermert është për mi vlerësu që shumë... Do më thonë, si jam e qëfate? Jo, është rilë. Ka shumë raste ku, të azonë, fermerim thëtë nuk pëjdua subvencionet, veçëm për faktin se Ministri Bujqësisë të Armë ka vizitu. Jënë shumë e njës edhe e vlerësojnë shumë. Po, në njëkosisht, unë e përfitoj shumë për i tyre, përshkak se tek se cili fermer diskutoj për këtë pjesën e zingjirit, funksionimit. Thashtë që po më thush, më japin zarfa. Jo, në tranove. Jo, zarfa të i konë shalumën, ata më tregujnë edhe për zarfa. Në më thonë ka pasë edhe zarfa. Valla, ishtë numër, ishtë shumë i madhë i tyre, nëse ku dhejme spekulu me digon me përqindje, 70%. Më thonë mi njëse, na nuk mundu me imaginu se qysh tash e fitojmë grantin pa ja qitë diku një kafe, e të kalumen, njoni për ty në më theke halam dhem në shpirt sa i frytu konë zarfi për me mujtë me pas kriterin për me fitu grantin. E tash, ata të regojnë për këtë njënës e funksionimit. Ta zonë, a i të regojnë cëllë është problemi me farën, a i të regojnë cëllë është problemi me pesticidin, a i të regojnë që ka problemi me pjesën të zonë qmimet naftës, ndryshimeve klimatike, për krejt zingjire funksionimet, për lejet, për licencat, për kostën financiare, për kostën operacionale, për nevojën adresimit në trek, për krejt zingjirit se cili fermer dhe në tregu. E tash unë vetëm i ndëgje e ta me vëmendje, edhe propozimet edhe fështirësit që ata mi treguin të teren,
kur kthehna në zyre, unë i përkthej në vendime, brenda mundësive dhe kapaciteteve që i kem, po edhe brenda kuadrit ligjor.